Kryetari i bashkisë Durrësi Vendgjush Dako ka pritur sot në një takim të veçantë komandantët e anijeve të NATO-s, të cilat kanë vizituar portin e Durrësit në kuadër të stërvitjes së përbashkët detare Adrian Livex 2018. Komandantët e anijeve i kanë shprehur kryebashkiaku Dako kënaqësinë e kësaj vizite në Durrës, ndërkohë që kanë diskutuar me kryebashkiakun Durrësak lidhur me çështje që kanë të bëjnë me bashkëpunimin ushtarak në kuadër të NATO-s dhe me ndikimin pozitiv që kanë bashkëpunime të tilla edhe në jetën e qytetit. Kryebashkiaku Dako nga ana e tij, pasi u ka shprehur mirëseardhjen në Durrës, i ka njohur ushtarakët e NATO-s me resurse të shumta që ofron qyteti i Durrësit në të gjitha planet. Gjithashtu, ai ka bërë edhe një ekspoze të shkurtër të vlerave të ralla historike dhe arkeologjike, por edhe të trashëgimisë ushtarake që ka qyteti ynë. Kryebashkiaku Dako ka theksuar se kjo stërvitje e përbashkët i shërben shumë edhe njohjes më të mirë të vlerave dhe resurseve të vendeve të rajonit ton. Dako ka shtuar se kjo stërvitje e përbashkët e vendeve që lagen nga detrat e Adriatikut dhe Jonit është një shembull i mirë që tregon se deti nuk na ndan, por na bashkon.